Surja e talak, divorci, me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. O profet, nëse i ndani gratë, ndajini ato para kohës së tyre të pritjes. Logaritni kohën e tyre të pritjes dhe frikësojuni Allahut, Zotit tuaj. Mos i dëboni ato prej shtëpive të tyre, por edhe ato të mos dalin. Me përjashtim të rastit, kur shkelin martesën hap të zi. Këto janë urdhërimet e Allahut, ku shdo që i ka përcen kufit e Allahut, i ka bërë dëm vetë vetës. Ti nuk e di se pas kësaj Allahu, mund të sjellë ndo një rëthan tjetër. Dhe kur të mbushet afati i caktuar, i mbani ato si ka hije ose ndahuni me to në mënyrë të pëlqyeshme. Merë një dy dëshmitar të ndershëm për jush dhe jep një dëshmi në tuaj para Allahut. Kjo është këshil për ata që i besojnë Allahut dhe ditës së fundit. A që i friksohet Allahut, a i do t'i gjej rrugdalje nga shdo vështërsi dhe do të jap rrezik prej nga nuk e pret. Allahu i mjafton do që i mbështetet tek ai. Allahu e përmbush me siguri vendimin e ti dhe për çdo gjë ai ka caktuar mos. Nëse dyshoni për ato gra tuaja të cilave u janë ndërprer zakonet. Mosoni se koha e tyre e pritjes është 3 muaj. Njësoj është edhe për ato që nuk u kanë ardhur ende zakonet, kurse për gratë shtatë zëna, a fati tëre është deri në lindjen e fëmijës, ati që i friksohet Allahot, a i do t'ja lehtësoj qështjen. Ja, këto janë urdhërimet që Allahu i ka zbritur për ju, ati që i friksohet Allahot, a i do t'ja shluje i veprat e këshia, dhe do t'ja rrisë shpërblimin. Gratë e ndara në periudhën e pritjes, le të banojnë aty ku banoni edhe ju. Si pas mundësive tuaja, dhe mos u bini në qafë për ti detyruar të largohen. Nëse janë shtatë zëna, shpenzoni për ato deri sa të lindin. Nëse fëmija u shqehet me gjirin e nënës, paguaj unë atyre shpërblimin, dhe meru një vesh me të mirë. Por, nëse keni vështirësi të meru një vesh, atëherë leta u shqej me gji një mëndesh tjetër. Pasaniku le të shpenzoj si pas pasuris që ka, dërsa i varfri le të shpenzoj si pas asaj që i ka dhenë Allahu. Allahu nuk e ngarkon askënd mbisa i ka dhenë, pas vështërsisë A i s'jell lehtësimin. Sa shumë qytete u treguan kokforta para urdhrave të zotit të vetë dhe të dërguarve të ti, ne u kërkuam logarit të rept dhe i ndëshkuam me dënim të ashpër. Ata i provuan pasojat e veprave të veta dhe fundi i tyre që e shkatërimi. Allahu ka përgatitur për ata dënim të rëndë pra ndaj friksoju një Allahut, o njerës të menqur, që keni besuar. Allahu ju ka dërguar, o dhe një të dërguar, i cili ju ledzon shpaljet e Allahut me shpjegimet të qarta, për të nëzjera ta që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, nga ersira në drit. Atë që beson Allahun dhe bën vepra të mira, A e do të shpjerë në kopshtet e gjenetit, në për të cilët rjedhin lumejnë, dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Pa dyshim, Allahu ka përgatitur për atë risk të mrekuluashëm. Allahu është ai që ka kryuar shtatë qiej dhe po aqtoka, urdrat e ti zbresin tyre, që ju ta dini se Allahu është i fuqishëm për gjdo gjë, dhe se a i përshin gjithë shka në diturin e tihë.